Peshkatari kanadez ka peshkun dinosaur peshonte plot 270 kg. Një peshkatar kanadez peshkoi një dinosaur në lumin Fraser. Yves Pizon ishte duke peshkuar në lumin Fraser në Kanada kur kapi bishën, i cili besonte se mund të kishte qenë deri në 100 vjeç. Mjeshtri i peshkimit ndau një video në TikTok të gjallë të tij duke treguar pamjen masive të peshkut. Shikoni këtë, ky peshk është 3.5 metra, ndoshta 270 kg, tha i duke mbajtur krijesën. Ne thjesht ishim në gjendje ta etiketonim atë, ndoshta nuk është kapur kur dhe tani do ta lëshojmë sërish në lum. Sipas tij, peshku ishte një sturgeon, një specie që shpesh përmendet si dinosaurot e gjallë, pasi datojnë që nga epoka e Jurassic. Ata janë peshqit më të fortë të ujrave të ëmbla në botë dhe shkalla e vdekshmërisë së tyre është 0.12%, kështu që në thelb ata nuk vdesin kur dhe programi ynë i etiketimit me famë botërore ka të dhëna për të mbështetur gjithë këtë.